Komisioneri për zirimi i Bashkimit Evropian Johannes Hahn në Strasburg dje është takuar me treshën evropiane Richard Howitt, Ivo Weigel dhe Eduard Kukan, me të cilët ka biseduar për gjendjen politike në Maqedoni. Ai pas takimit në profilin e tij në Twitter përsëriti nevojën për zgjedhje të besueshme. Zgjedhjet e besueshme janë çelësi për kthimin e vendit në binarët euroatlantik, ka shkruar Johannes Hahn, komisionar për zirimi i Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, kryetari i Lidhjes Social Demokratet të Maqedonisë Zoran Zaev sot vlerësoi se janë përmbushur kushtet për zgjedhje korrekte dhe demokratike, duke theksuar se lista zgjedhore është pastruar dhe se ka trend të informimit të balancuar medial. Lista zgjedhore është pastruar, 80.000 votues fiktiv janë hequr që ishte 7.5% nga numri i përgjithshëm i votuesve. Tani çdo qytetar që voton do ta di se do të ndikojë në ardhmërinë e vendit të tij. Në media kemi hapërim të konsiderueshëm. E dërgoj porosinë se është respektuar trendi i balancimit në media. Kjo vlen për të gjitha mediat. Shpresoj se kjo deklaratë do t'i inkurajojë edhe më shumë të ketë informim korrekt dhe të balancuar medial për të gjithë. Këto ishin dy kushtet që i kërkuam. Më 11 dhjetor jo vetëm që do të ketë zgjedhje, por edhe ndryshime, tha Zoran Zaev, kryetari i Lidhjes Social Demokrate të Maqedonisë. Ndërkaj që nesër më 15 shtator në një vjetorin e themelimit të saj Prokuroria Speciale Publike, duhet të prezantoj raportin e punës për 6 muajt e kaluar. Me këtë rast, grupi parlamentari partisë më të madhe VMRO-DPMN kërkon që Katica Janeva të paraqitet në kuvendin e Republikës së Maqedonisë për të dhënë raport mbi punën e bërë. Deputeti dhe ish-ministri i punëve të jashtme Antonio Miloshovski ka thënë se e presin Janeva në kuvend për të prezantuar raport. Nëse nuk paraqitet personalisht, ajo do të thyej rregullat e të qenurit transparent dhe për të udhëhequr sipas ligjit. Nëse nuk vjen, nuk do të jap shembull të mirë dhe do të ngelet hapësirë se diçka fshihet, ka deklaruar Antonio Miloshovski, deputeti VMRO-DPMN. Zgjedhjet e parakohshme parlamentare në Maqedoni janë caktuar për më 11 dhjetor të këtij viti.